studentët nga të gjitha universitetet e Shqipërisë janë rikthyer sot protestave. Dje në qytetin e Korçës është organizuar një mbledhje ku prej 6 orësh përfaqësuesit e universiteteve të gjithë Shqipërisë diskutuan lidhur me pakënaqësitë e studentëve me paktin për universitetin dhe kërkesave të papërmbushura. Pas mbledhjes mësohet që studentët të kenë dalë me një vendim zyrtar, asaj të një proteste studentore kombëtare me një vendim të unifikuar nga të gjithë studentët që duan të jenë pjesë e saj. Mënyra e protestës ka qenë e ndryshme për çdo student, disa kanë qenë të pranishëm në kryeqytet, ndërsa pjesa tjetër kanë protestuar në forma të ndryshme në qytetet përkatëse. Ajo që bie në sy në qytetin e Durrësit është se asnjë protestë e tillë nuk është organizuar nga studentët, por qytetarët durrësak janë ata të cilët mbështesin rikthimin e protestave, por sipas këtyre të fundit, këto protesta nuk duhet të jenë të politizuara. Sot në mbar Shqipërinë studentët rifillojnë përsëri protestat. Shumë mirë bëjnë. Mirë bëjnë. Si kanë plotësuar jo? Opinioni im është që studentët i kryen kushtet sa më të mira që ata dalin zënës të tamam të rregull dhe të edukuar dhe të mirë. Ne shpresojmë që truri i ri të zhvillohet në Shqipëri, jo të ikë jashtë. Mi për e për anë ikë jashtë të ata të mirët. Kështu që mendimi im që të jebet prioritet të tyre, zënës të mirë. Po për deri sa ka shku lakum fytë, kanë drejtë. Po studenta ma, jo të indikuar nga probleme politike. Qose ngrihen studentët, ne i përkrajmë gjithë studentët, po qose ngrihen student të përkrajmë nga i forës politike, ne nuk i përkrajmë ata. Të ngrihen ata student që ishë në dhjetor. Ashtu si që pasrun letrat, edhe të japi shemull të politikanëve që edhe molotove gjithë mëra. Atëre e me tane, qose ta student, do përpiqem ata që të edhe molotove dhe vrasim njerës, e me ta sjemi. Ne duhem një Shqipëri të pasër, të ndërgjeshme, të mirë, jo se kjo që është sot asaj që ka qanë dje, po një Shqipëri që të hynë në Europë. Po këshu nuk hyrët. Të grumullohet një pjesë studentësh, ku në i pjesë tjetër. Të vinë ta student që të bojnë revolucion në Shqipëri, bashkë me në plejtë. Ndërkohë në qytetet të tjera, studentët kanë protestuar për mos plotësimin e pikave të paktit për universitetin dhe kërkesa për hartimin e programeve për punësimin e të rinjve.